kupton komuna, kjo nuk kupton që pushteti po delegohet edhe se të kemi pak. Edhe aty pastaj goditet po ashtu dhe imazhi i lëvizjes do të ndosë. Edhe për këtë arsye fokusi është që po të njësohet etika dhe parimi i qeverisjes. E vërtetë është që ai bashkëpunimi dhe kontrata shoqërore po ashtu i ka edhe elemente të besimit edhe nga parimet e lëvizjes në nivele qendror. Duhet me njësu ato përndryshe nuk je kandidatur. Ka pas diskrepans shumë të madhe, po mendoj ta zonë komunën teme dhe time, do kandidati, po, kandidati, po, kandidati i lëvizjes vetë vendosje, do thotë, ai nuk e pasqyron asë një prej vlerave të me të cilat vetë vendosja, do thotë, ka konkuruar në gjithet e 14 shkurtë, po edhe konkuruar në dhe të pra, është sa një diskrepon shumë madhe mes Agim Batirit dhe lëvizjes vetë vendosje, dhe diskreponca është qaqe madhe, sa që edhe njerës të lëvizjes vetë vendosje, do thotë, e kam pas një shkëputin në ai. Unë mendoj që lëvizja vetëvendosje, po edhe Albin Kurti, kur e shet duke marshu me Agim Batirin për para, nuk e di se sa ka me qenë kredibil nesër nëse thot, nëse përmend korupcion, nëse përmend, si me thonë, dijen, thellësin, menagjimin. Dhe kanë qenë disa rase ku unë mendoj që Albini ka shku për te vijave dhe ka riziku edhe kredibilitetin edhe të partis, edhe të vetin personal, vetëm për me shënu një fitore në një komunë, që natërish është për se cilën parti politike e rëndësishme, po unë mendoj me gjitha të që vlerat të cilat vetëvendosja e ka përfacu, është mirë mirujtë se sa, ose është mirë mos me djekë për një kandidat. Shkurt, po. Artoni të ka mirë të marak pëse si e ti kandidat e është Agim Batiri, kështë shkurt, për këtë kemi konsensus. Që së shtë e thonë Artoni, është në fakt kjo përbërje. Ju, aty tash raporti vetëvendosja Agim Batiri, sepse për një kohë kanë qenë subjekte të ndara, mirë po bashkimi ka qenë rrëth në tri momentet veçantë Artan, ka qenë të kë ideja për ndarjen e ndryshimin e kufive administrativ, mendoj që aty ka qenë edhe momentumi kur ka fillu dhe bashkëpunimi, e dyta ka qenë rëzimi qeverisë Kurti ne, dhe teta ka qenë reciprociteti. Në tri rastë të zonë oponenti i Zotit Batiri ka dalë kundër, nërko që ka qenë kundër vetëvendosjes, nërko që Agim Batiri ka qenë në linë me vetëvendosjen. Dhe kjo është, po më ndonë me shpjegu, edhe për Mitrovicasit, edhe për përjetu në Bruxelles, po ashtu që është përbën shaka njerëzit me të këtu, ashtu kam bërë diplomatët me të në Bruxelles, po më dojë, edhe lëvizja vetëvendosja, edhe te e den, edhe lëvizja vetëvendosja e den, edhe kryeministri i Kosovës, Albin Kurti, e den, njerëzit që na dëgjojnë, e din, po une nuk e kësha prit, edhe këtu në studi kanë thonë, nuk e kësha prit që Albin Kurti do të rrezikoj kredibilitetin e ti për një kandidat. Për me shpjegu, a i momenti kjo që do të ka që e diferencion, në Mitrovicë, 65% e kam votu lëvizjen me vendosje, dhe aji reagim ka qenë pas rëzimit të qeverisë Kurtine. Edhe kundër kandidatë e Agim Batiri ka marrë pjesë në rëzimin e qeverisë Kurtine. Dhe Zoti Batiri ka qenë linë me vendosje. Shkaj, po më ndonë... Nëse kanë rëzu Albin Kurtin, po do një kanë bërë ajë krem. Jo, jo, shkaj, se sërë qështja, po e shpjegoj ku kanë ndodhë diferencime. Në kohë pandemije, se e të kanë ndodhë. Nuk është krem, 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 një rajon me specifikat të veçanta, ku mjërështë në këshëm dashme ka ndryshë, mirë për garat, lokale, ka dhe elemente, do më politikë.